I busqeshur dhe duke drejtuar gishtin për nga Fatmir Pjetri si ideatori i arratisjes së dështuar, Arbër Çekajn u jo me masën e arrestit me burkët të mërkuar. Së bashku me Pjetrin dhe Lulzim Çepelen, ata akuzohen për largim nga vendi i vuajtjes së dënimit dhe goditje për shkak të detyrës. Para gjykatës, Fatmir Pjetri tha se ai është fajtori për tentativën e arratisjes, ndërsa Çepele u shpreh se tentoi të vriste veten, pasi ishte në gjendje të rënduar psikologjike. Për të mbështetur këto thënie të dy të burgosurve, Çekaj nëpërmjet avokatës së tij paraqiti dhe një letër në gjyq. Arbri nuk ka goditur asnjë policë, indikuar nga gjendja e rënduar psikologjike për shkak të burgosjes së babait. Ai vetëm ka ndjekur në mënyrë instinktive Fatmir Pjetrin, kur e ka parë duke u larguar. Nuk ka qenë merit e policisë ndalimi i tyre, por vetë Arbri kanë menduar dhe është kthjelluar se kjo nuk është zgjidhje. Ai nuk është kriminal dhe respekton ligjet e shtetit. Në të kundër tani do të ishte larguar për në Dubai, apo në një shtet tjetër. Në qoftë se do të ishte kriminal, ai do të ishte duke pirë kafe në Costa Rica. Ai gjithashtu pohon se ka segmente të caktuara të shtetit që po punojnë kundër familjes Çekaj. Ai është thjesht viktim, pasi plani ishte i Fatmir Pjetrit, fakt që ai e ka pohuar vetë. Ai ka qenë me kafe në dorë, dhe kur ka parë të largohej, e ka ndjekur, pa e ditur se ku po shkonte. Kjo është e vërteta e vetme, dhe gjithë të tjerët janë spekulime. Para disa ditësh, Çekaj dhe Pjetri tentuan të arratiseshin nga burgu duke përdorur litar të formuar nga çarçafët. Kur u pikasën nga oficeri i rojes, i cili dha alarmin për tentativën e arratisjes, Pjetri e qelloi me çengel në kokë duke e plagosur rënd. Çekaj i dënuar me 14 vite burg dhe Pjetri me 30, u ndalua në oborrin me zyrave të administratës dhe qelive. Për rastin shërbimi i kontrollit të brendshëm po eton nëse të dënuarit kanë pasur ndihmë nga brenda burgut, por edhe kushtet e sigurisë së zonës së ajrimit në regjimin 41 bis. Spak mbyllë hetimet për gjyqtarin e kryes Angelida Hoxha dhe 7 personat të tjerë duke dërguar dosje në gjykatë. Gjyqtari akuzohet se ka kryer veprën penale korupcioni pasivi gjyqtarve, prokurorve dhe funksionarve të tjerë të drejtësisë kryer në bashkëpunim. Sipas prokurorisë së posaçme antikorrupsion që drejtoi hetimin, kemi të bëjmë me një skem të mirëfillt kriminale, sipas së cilës të dënuarit në burgun e Fushkrujës përfitonin ulje dënimi duke dhënë sasi parash nga 6 deri në 12.000 euro.